تلویزیون آدو، CNN آلبانی. گزارش مستند از تروریسم رژیم آخوندی علیه مجاهدین، محکومیت دیپلمات تروریست رژیم آخوندی و همدستانش در دادگاه آنتورپ. امنیت مجاهدین حتی در آلبانی نیز به خطر افتاد. بیش از 60 شهروند خارجی در 3 سال گذشته عنصر نامطلوب اعلام شدند. تاریخچه اخراج‌ها از آلبانی بیشتر مربوط به ایران است. طی سال گذشته کشور ما 4 ایرانی را اخراج کرد که 2 نفر آنها دیپلمات بودند. خانم مریم رجبی: وزیر خارجه آخوندها باید مورد حسابرسی قرار بگیرد. تمامیت وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران باید نامگذاری تروریستی شوند. اروپا نباید به مأموران رژیم موقعیت پناهندگی و تابعیت بدهد. جولیو ترتزی، وزیر خارجه پیشین ایتالیا: حکم دادگاه آنتورپ نقطه عطفی در روابط اتحادیه اروپا و رژیم ایران است. این اقدام تروریستی می توانست نوعی حمله به برج‌های دوقلو از نوع اروپایی آن باشد. این شبکه تروریستی رژیم ایران هنوز هم وجود دارد. With the Iranian regime as it is, nobody is safe. شریر و خبیث. Embassies are used directly for terror objectives. Rreziku terrorist në Evropë shtyu një grup zyrtarësh nga më shumë se 20 vende të kontinentit të lëshonin një deklaratë duke kërkuar që Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare të tij të ulin nivelet e marrëdhënieve diplomatike me Republikën Islamike të Iranit. Sipas tyre, diçka e tillë bëhet për t'i dhënë fund kërcënimit të terrorizmit shtetëror iranian. Deklarata u lëshua saktësisht pak kohë përpara vendimit të parashikuar për rastin e Asdi, një diplomat i rangut të lartë iranian. Ai u akuzua si truri një sulmi terrorist në vitin 2018, që kishte synim vendosjen e një bombe në tubimin e mërgjimtarëve iranian në Francë. It is and it should be perceived by the public opinion a watershed in the relations between European Union countries and institutions and the Iranian regime. What we need is firm action and a firm policy that says, look, because of the way that Iranian diplomats have acted, then we cannot tolerate what has happened as a result of both this trial and other activities that have been monitored. It is quite clear that it requires that firm policy above all else, not just expressions of regret or expressions of concern. It's got to be a firm policy of saying we will have zero tolerance. Gjyqja e Assadit dhe të 3 bashkëpunëtorëve të tij filloi në qershor të 2020-s në Belgjik. Ai dhe Amir Sadoni, gruaja e tij Nasime Naami dhe Merdad Arefani u gjykuan për tentativë vrasje dhe pjesëmarrje në një celulë terroriste. Amir Sadoni dhe Nasime Naami u maskuan si mbështetës të Mekut për gati 12 vjet. Ata u përpoqën të përdorin këtë pozicion për të çuar bombën në tubimin Irani i Lirë në Vile Pintet të Francës, por u arrestuan gjatë rrugës për në Paris.
Terroristi i tretë, Merdad Arefani, u arrestua në Francë, ndërsa Asadi u arrestua në Gjermani. Të dy u dorëzuan tek autoritetet belge. Recall their ambassadors from Tehran and shut down the regime's embassies and centers in Europe, which are used for terrorism. The mullah's foreign minister must be held accountable. The entirety of the Ministry of Intelligence and the IRGC must be designated as terrorist entities. Europe must not grant refugee status or nationality to agents of the regime. They must be prosecuted and expelled. Any negotiations with the regime and the return to normal diplomatic status must be conditional on dismantling the mullah's terrorist network in Europe. It is a victory for all the victims of terrorism in the world. Those individuals have been put on trial where they have faced undeniable evidence of their intent to commit those crimes. Asadi is an accredited diplomat, and therefore the entire regime must answer for his actions, including the Minister for Foreign Affairs, Javad Zarif. There is no mistaking that today is an extraordinary victory. These four individuals, posing as Iranian diplomats, agents of the regime, have been found in a court of law in a free, open and fair process, guilty of acts of terrorism. Njëri prej tyre, Arefani, kishte udhëtuar më parë në Shqipëri në Ashraf 3 në kompleksin e Mujahedinëve në Manz me nënën e një dëshmori. Ai e përdori këtë maskim për mbledhjen e informacionit të mëtejshëm edhe për kampin në vendin tonë. It clearly takes a policy of firmness and actually ensuring that Iran understands that we will not tolerate such activity. There's obviously proper policing and intelligence work is needed, but that's not the only solution to the problem. The solution overall is in the form of a proper policy in realizing that the Iranian regime is the leading state sponsor of terrorism around the world. So this is a watershed because it must be perceived and followed up by European institutions and European public opinion as if it had been an attempt to create a massacre of such huge dimensions which may be comparable to the disaster created by Al-Qaeda in attacking the Twin Towers on American soil. That could have been a sort of a Twin Tower attack in Europe. Një episod I tillë ngriti pikpyetje në të gjitha agjencitë ligjzbatuese, por dhe inteligjente në të gjithë Europën, mes tyre dhe Shqipëria, e cila mirëpriti rreth 3000 mujahedin iranian që nga marsi I vitit 2013 deri në shtator të vitit 2016, kur mbërritën të fundit nga kampi Liberty në Irak. Mujahedinët iranian janë një lëvizje opozitare në mërgim që synon në rrëzimin e Republikës Islamike të Iranit. Ajo njihet ndryshe me emrin MEK. Lëvizja u themelua në vitin 1965 nga një grup studentësh të majt dhe qëllimi ishte të rrëzonin shahun e Iranit. Kur shahu u rrëzua, nisi një përplasje tjetër, ajo mes mujahedinëve dhe fundamentalistëve të Ayatollah Khomeneit që morën pushtetin.
Në fund të vitit 1981, pas represionit të regjimit, shumë antarë dhe mbështetës të saj u larguan jashtë vendit dhe qendra e tyre kryesore e strehimit u bë Franca. Në vitin 1986, lëvizja zhvendosi bazën e operacioneve në lindje të Irakut, por situata ndryshoi me pushtimin amerikan. Forcat amerikane vendosën që ata të mbaheshin në kampin Ashraf, ish bazë ushtarake irakene. Por me largimin e amerikanëve nga Ashrafi në 2011, nisën aktet e dhunës në drejtim të mujahedinëve. Në të njëjtin vit, antarët e Mek u zhvendosën në kampin Liberty jashtë Bagdadit. Për shkak të pasigurisë për jetën dhe bombardimeve të shumta, lindi edhe nevoja e zhvendosjes së tyre nga Iraku drejt vendeve të tjera, mes të cilave ishte edhe Shqipëria. Siguria e mujahedinëve është vënë në rrezik edhe në Shqipëri. Më shumë se 60 shtetas të huaj janë shpallur persona të padëshiruar 3 vitet e fundit. Nga të dhënat e Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme, rezulton se të paktën 7 prej tyre kanë qenë pjesë e trupave të huaja diplomatike, ku pjesa më e madhe rezulton të jenë nga Irani. The threat is very real. The case of Asadi and the Albanian cases show that for the Iranian regime, diplomats are actual officers of the MOS, and embassies are used directly for terror objectives. The network supervised by Asdi, this diplomat terrorist, is still in place. They just arrested 3 of his accomplices, but all the others are around. Asdi traveled across all Europe. He traveled to 244 times in European countries different from Austria. So the network is there. Vitet e fundit, historia e dëbimeve nga Shqipëria lidhet kryesisht me Iranin. Gjatë vitit që lan pas, vendi ynë dëboi 4 iranian, 2 nga të cilët diplomat. Informacionet nisën që në vitin 2018, kur një celul terroriste kishte përgatitur sulme në festën e Novruzit në Tiranë. Një vit më pas, policia e shtetit zbuloi rrjetin, por të prangosur nuk ishte asnjë. Personi i cili kryente operacionet është Behmen, një antar i forcave Quds të Iranit, një njësi operative e Gardës Revolucionare Islamike të Iranit. Po në vitin 2018, ambasadori i Iranit në Tiranë, Golam Hossein Mohammadnia, dhe një tjetër diplomat u shpallën non grata, pasi sipas shërbimeve inteligjente ishin të përfshirë në disa aktivitete që cënonin sigurinë kombëtare. Më 15 janar të vitit 2020, autoritetet shqiptare njoftuan se kishin urdhëruar dëbimin nga Shqipëria të 2 diplomatëve iranian, të cilët u shpallën persona të padëshiruar. Vendimi u bë i ditur nga ish ministri i jashtëm Gent Sakaj në një postim në rrjetet sociale. Sipas tij, të 2 diplomatët, Muhammad Pejmanemati dhe Sejed Hosseini, kishin zhvilluar veprimtari në mospërputhje me statusin e tyre dhe parimet e Konventës së Vjenës për marrëdhënie diplomatike. Disa ditë më pas, vendimi u shoqërua dhe me mbylljen e një shkolle jo publike në vendin ton, ndërsa 2 diplomatët ishin financues të fondacionit, por edhe lidhje të ngushta me generalin e vrarë të forcave Quds, Qasem Sulejmani. Pas vrasjes së generalit të forcave Quds, Ayatollah Ali Khamenei tha se Republika Islamike e Iranit duhet të njohë armiqtë e saj, duke lënë të kuptohet se Shqipëria është mes tyre. اما شریر واقعا خبیث در اروپا posaçërisht të rrezikuar pas ngjarjes. Jam shumë krenar që ky risk është marrë përsipër në mënyrë bipartizane me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi antar të NATO-s dhe çdo sulm mbi vendin tonë është një sulm mbi NATO-n, që të jemi të qartë. Më 23 korrik të vitit 2020, Shqipëria dëboi Dabiel Kasrae,
Ish ministri i brendshëm Sander Leshaj urdhëroi dëbimin nga Shqipëria të 29 vjeçarit iranian me nënshtetësi italiane dhe ju ndalua qëndrimin në Shqipëri për një periudhë prej 15 vitesh. Më 18 tetor, po të vitit 2020, u shpall non grata një tjetër iranian. Esam Bidi dyshohej se ishte infiltruar në kampin e mujahidinëve në Manz për të marrë informacione për forcat Quds. Të gjitha bëhet fjalë për terrorizëm. I think the very simple fact now is that we cannot trust the regime of the mullahs. Their embassies should be closed. Their diplomats should be expelled. And we should send a very strong signal to say there will be zero tolerance of any form of terrorism in any case, but especially in the form of diplomacy.